vitet e 60-a që... Dhe në 70. A po, a shumë heret, a tu dok shumë heret? Jo, dhe e se në përshkolla të shku heret, ta është. A po, jem su. Jem su. Mm-hmm. A kishef ma shumë me flajta me shku në shkollë? Jem shku në shkollë, ma shumë... Në qytet? Në Vushtre. Në Vushtre, shtre. Mm, mirë, shumë. E në cilën klasi, Luic? Në klasën e tret. Okej. Okay. Në klasën e... Trejt. Ai keni shkollat e mira në Vushtre? Dhe po dhe jo. E shkolla jo të është e mirë? Shkolla e me po, edhe shumë e mirë. Shumë e mirë është, ta? A ki mësus, a mësuse? Ja, mësuse, kam. Okej, e mësuse na, është e fështir? A jo bërta të nëhe? Jo, shumë e mirë. Shumë e mirë është, ta? Shumë mirë në mësën. Shumë mirë në mësën. Cëllën lëndë ju mësën mas mirë ti? Në matematikë. Matematikën, a? A e din të mirë matematikën? Po, edhe shumë, edhe shumë më pëlqe matematika dhe edhe shumë mirë e di. A e din ma mirë se e rëza? Ja, ta shumë ma mirë se e rëza, ja, veç... Hare, e fishë. Përveç që të pëlqen matematika, ma se e përmende tash me kekën, unë e di që dhe të ledzën shumë. Tash atë pëlqen edhe ledzime. Po edhe regjimi e shumë më pëlqen se dyqysh e kam pasion e kam. E sa libra i ke ledzu dheri tash? Dheri tash të rrath 50. Rrath 50 libra? Po. Vesh 8 vjetë? Po. Sa është libri më i trashë që e ke ledzu? Se tash po besej që kretë të kam pëlqy. Të flulesh. Ka qenë pak... Ma i troshe dhe s'mu kujto e tira, se shumë libra tirë të troshe, i kam lezuves. A lezën edhe kur je në shkolla, veç kur je në pushim? Edhe në shkollë kam lezuar veç dëherë, se s'kom pas kohë, se u dasht me mësu e tira. A lezën përdo Luigi s'kom ku, s'kom pas ku. Se Luigi shko në shkollë, shkon në kurs të gjuhës angleze. Shkon pun. Shkon në kurs të programimit. A shkon pun? Jam pun jo. Jam pun jo, okej. Shkon në kurs të programimit. Shkon në futbol. Ha. Ku për del koha? Zdi që me dyqyrë, zdi e që shumë del koha. Gjenë koha për krejt. Po. A del me shok pak atyr ma hol me lujt? Dohet, se... Dherë për do të bëkën kurz, dherë me ta lujtë. Okej. Ski kodëm, dhe në që ta ski qef me flajtë shumë, a? Pa. Okej. Saj përket librave, pëse të pëllëgjen me ledzu libra? Pëse, qka? Qa shënë ta? Qepse ta pasurojnë dijen shumë, edhe veqë ta pasurojnë dijen. Që dhe të ka përqy mas shumë ti, na të kujtojt në i libra që të ka përqy mas shumë ti? Edhe pëse? Dheu është flori. Dheu? është flori. E qka të më thonë dheu është flori? Zdi që më ka pëlqerë se i ka pos disa tregime shumë të mira. Si shambull, kush punan në betit i uritër. Kush? Kush punan në betit i uritër. A kush punan, se gati menova si tha kush punan në betit i uritër. Kush s'punon në betit e uritur? E që ka pas aty në tregim? Në tregim e ka pas një përësi shumë të mirë, se u konë një milingunë dhe një gjinkall. Po? Gjinkonë një herë milinguna edhe gjinkalla. Në herë u konë milinguna të eqë, gjyshë të peti qështë që me thonë, u konë edhe gjinkolla i ka thonë amë një mënë, se atë nuk o dimër që që ta është. Edhe se ka një mu, mi gjingona, se gjinkolla s'ka përnu kër u konë vera dhe pranë vera. Edhe të naj se ka një muve që ka këthu shpinën dhe i ka shku në shpe për vete. Edhe të një që ka ndodhë në dimër? Dejmër e zdisë se ka... Se ka përmenda të që ka ndodhë. E që ka ndodhë ma vëndë, të një kjo s'ka dasht me punu gjatë verës?
edhe Milingona ka kruaj. Ka kru. Po, Gjinkolla ka kru krejt verën. Ka kru, ka kështu, se s'ka pa. Edhe të një kamet pa buk, ma vona, ma si s'ka punu, ha? Po. Oke, okay, Milingona që ka punu, ka pas buk? Po. A, do më thënë, kush punan, ma mira, po? Po. Te që a ki qef me punu mas shumë ti? Që a qef me punu mas shumë ti... Spre zici, asta mi-a thon... A ki qef ma shumë me vizatu, a me knu, a me lui futbol? Vizative e kam pasion, më pëlqen shumë. So pasionit i paske. So pasionit e ki? Zdi si me... Hadi t'i njëjmë. T'i njëjmë bashkë edhe njerë, pasionit që i ki? Në qifteli. Po? Në programim, në anglisht. Okej. Në ledzim. Në ledzim, po. Edhe në ledzim, vizatimi. Po? Edhe futbolit. Edhe futbolit, po. A ki qef me shkru poezi, vjesha, anajsa? Po, edhe një libër e kam filluar ta shkruaj. Me poezi? Po, me poezi një libër e kam filluar ta shkruaj. E të pëthon, shkrimin e ki pasion, se se përmende? Po, edhe shkrimin e kam pasion. Oke, edhe ato e pas ke pasion? Po, pasion e shumë të madhe e kam. Oke. Ani mirë, pasionin e parë që e përmende e pas ke pru këto? Qiftelin? Po, qiftelin. Qa ki me na knu? Sëtë kam një knu dy kënga. Oj Kosovoj në naime. Po? Edhe unë jam shqipe nga Kosova. Pse ta mërmendja, pse thojnë oj Kosovoj në naime, së thojnë oj Kosovoj baba jam? Zdi. Pse dira? Zdi. Pse i thojnë non, a Kosova, pse non Kosova jo bab? Zdi asë më përdi. Si ki menu kura? Kërë, se ku menu. Luec, kur ja ke njës me mësu qiftelin, edhe pse ja ke njës me mësu qiftelin? Kur i kom post 60, ja kom njës me mësu qiftelin. Ja kom njës sepse... Kuj ke po për hirtë por? E kom po në për internet, kështë po dhe disa erë, kom po në për koncerte. Edhe e akum fillu. Edhe t'ka pëlqy edhe ke thonë për du me mësu. A t'ka ardhë vështirë? Vështirë, jo. A je mësu vetë, a t'ka mësu dikush? Më kam mësu dikush. Dikush më kam mësu. Super. A përna e kënan kongën e parë? Po, mërë, gjithë qysh. Oj, Kosovë, oj, baba jam. Edhe me këndu, edhe me interpretu. Ani. Për një që e prapë, s'kodat? Po, se... Kur në ditë qënë zanin e nanës Qyshe len qënë gjiko per Dhe gërin dy tri herë Dhe ikën e mërden Dhe gërin dy tri herë Dhe ikën e mërden Kosovoj, nana ime, ndonë se jamo i mërguar, dashtin të ndë zemra, kur s'ka me harrue. Bravo! Bravo! Bravo Shumir, a mund është me mësu Erzën, se unë e kom su Erzën Miro pianës, a mund është ti me mësu Erzën Miro qiftelis? Ka pak. Su ju në mëj me i tregu, po a mund e me mësu kjesë e di. Hajde Erzë, ka pe qiftelin. Hajde. Hajde ta mësojmë, ta këshyrim. Me më tregu. Hajde tash. Qysh duhet? Qka duna me bo tash? E ali s'pe i këtë yshet. Pre i këtu? Po, pe i këtë yshet. Hajde. E qysh me i vendos gishtat? Me qitë gishtin e unazës këto.
tani edhe këto e bën gati për këto. E përshën këto, tani edhe qëto e bën gati për këto. E përshën kësoj, vish një herë, i lëshën këto dyja. E përshën kësoj, e shikit gisht. E vendos këto, e largën. E e prej këto, tani. Hade, e knej që më bërë. E knej me këdo rën tjetër, veç me i prej këtelat. Me i prej këtelat, po. Që do ka, te që kë rrethi i parë, me i vendos gishtat. Hajde. Po di. Po jo, një tingull vesh në shaje. Hajde, dyjar, vjeri dyjar me dorë djallë. Te po është të nalë, që ashtë, bravo. Japi, japi. Ta na mujme përseri tapet? Vesh me i këthy apet gishtat që ashtu të shqipata dhe njëhera, bud na i tingull? Na shta delë, thuj diqka. Hajde, provoje. Pa përshes, s'ko ka qa që letu, Luigj. Bravo. Bravo, e mësove pa. Se, Luigj, apo ma jep qiftelin sa s'ma ke prish. Këtë s'kam nevoj me ndru, këtë këta tjerë të lyp. Apo tërë, me na bo dhe kongën tjetër edhe qka konga tjetër? Konga tjetër është Unë jam Shqipe nga Kosova. Unë jam Shqipe nga Kosova. Super! Unë jam Shqipe nga Kosova. Jam i lindur në mërgjim, zemra mra, o për vendin të. E shikoj qëllin me fëturua, i Kosovë sa për të dua. E shikoj qëllin me fëturua, i Kosovë sa për të dua, i Kosovë. Bravo! Shumë e mirë. A u mushe fryma? A do këtë vështirë me kënu? Edhe me kënu edhe mirë, pak më vjetë po se veçoja kam fillu. Zdje dhe që shpre për e tashtë. E qysh e qësoja ke fillu? Qysh? Me ta ka fillu me këndu edhe me kënu. Qësoja ke fillu edhe me kënu edhe me këtë vështirë? Pa, ma po këse një javë në që është të diqka. Ja ke fillu me i ratë qiftelisë dhe me kënua? Po. Ue, mirë shumë, bravo. Bravo edhe njerë për sa mirë paramendohet që ka për një javë që ja ke njësë, me i ratë qiftelisë dhe me këndu, dhe të njëjtë në kohë paramendohet që ka ndodhë mas disa javë ose mas disa mujve. A në përëmëtëm që ki me ardhë prapë në emision kur ti mësën edhe të kongë të reja? Po, mërë. Edhe me kënua, po? A kalove mirësat? Sët shumë mirë. Shumë mirë. Edhe herë në ashme kur vjenë, përgatit edhe një mësim për erëzën. Qushme, qëfar një kongë mi amësu në qifteli? I shola gjojnë të letë. Gjëtë qysh bële. Unë jam Shqipe nga Kosova, e po amë kongën edhe e para ke, oj Kosova i nana ime. Po. Jo, oj Kosova i baba jam. Oj Kosova i nana ime. A do një me ndru herë në ardhshme? Me bo që shpo thët keka? A një mërë. A një mërë e ndrojmë, se e përmendim dhe babëm, se më përmendim. Se gjithë dhe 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 e Luigjit, unë jam Shqipe nga Kosova, e kam zemrën sa Rugova, ke? E kur përmendet Rugova,